Austria kërkon hapjen e menjëhershme të negociatave të antarësimit me Shqiprinë. Qëndrimi është bërë i ditur nga kancelari austriak Sebastian Kurz, i cili vëren se Brukseli duhet i ofrojë Tiranës zyrtare e po ashtu Ballkanit Perëndimor një perspektivë të qartë europiane. Nëse duam të shmangim konfliktet mes fqinjve tanë në Ballkanin Perëndimor dhe nëse duam të rrisim stabilitetin aty, duhet të ofrojmë këtyre vendeve një perspektivë të besueshme europiane. Por me Shqipërinë dhe Maqedoninë duhet të hapim sa më shpejt negociatat. Gjatë intervistës së dhënë për gazetën gjermane Welt am Sonntag, kancelari austriake lidh çështjen e negociatave edhe me shqetësimet e fundit që ka Europa. Deklarata e tij për çështjen e negociatave ka gjetur jehon edhe në mediat e tjera si Reuters apo gazeta austriake Die Presse. Qëndrimi i kancelarit Kurz është shihet si një element mjaft pozitiv, pasi ai është një aliat i fortë i kancelares gjermane Angela Merkel në Partitë Popullore Europiane dhe një përkrahas i qartë i çeljes së negociatave me Shqipërinë. Gazeta Welt am Sonntag shton se do të jetë samiti i qershorit në Sofia ai që do të vendosë për çeljen ose jo të negociatave, ndërkohë që në Gjermani ka ende rezerva nga ana e CDU dhe CSU.